live. Po, për të kapuqi. Kam dorë për të kapuqi. Po. Mi a jeshtë që shodhën e bordë, që ka na delë që këtë kapuq? Fes. E kush e ka pas fesin? Na im froshri. Jo, kush e ka pas fesin? Sultanët. Jo, edhe na im froshri e ka pas. Po flas kush e ka bërë? Po pas kohës ai ka pas, po. Ka pas, çfarë ngjyre ka pas? Çfarë ka pas? Identik çështu, veç pa bordën, e bordha na dallon neve që jemi o xhallë. Po, domthon kjo kjo është simbolike për shis, apo? Jo, e ka pas edhe më pesë. E ka pas edhe më pesë. Po flas për simbolike. Ata ndjen me pro çto? Pikërisht dishta. Dishta më ndaluaj ka matu xhë. Ka pas Muhamedi. Çe ka krijuar fen islame. E ka pas ti ka krijuar Muhamedi fen islame. Feja islame është ardhur nga Zoti. Mirë, okay, ardhur nga Zoti po është prisi që është gjithë njerëzimin. Ai është pejgamberi i Allahut, njëjtë sikur qysh është Isa alayhiselam, Musa alayhiselam dhe gjithë pejgamberët. Ai ka mbajtur profeti po thotë. Profeti ka mbajtur çallmën të cilën e kanë pasur vetë arabët. Kush e ka shkatërruar qytetërimin e profetit, po? Kërkush nuk e ka shkatërruar qytetërimin. Osmanlin. S'ka pas qytetërim profet. Ai ka ndërtuar qytetërimin që ka ndërtuar ka shkatërruar Osmanlin. Basa Bayezid. Po. Neve na, na do të si, sot blitz, si blitz sot, pyetje. Po, po, patjetër. Po. Sot neve nëse shojmë prej kohës pejgamberit alayhiselam deri më sot. Ymer prizën kush e ka vrarë? Prej pejgamberit alayhiselam deri më sot, se tash po mbosh pyetje dhe nuk po di cilës më të përgjigj. Okay, prej kohës pejgamberit alayhiselam deri sot. Dhe deri sot qytetërimi ose ardha vet pejgamberit alayhiselam që është pejgamber për gjithë njerëzimin, sot nuk është feja dytë në botë më e madhe. Me 2.2 miliard njerëz që e besojnë një tretë e botës. Janë ata të cilët e besojnë ato të cilët i ka zbrit Muhamedi alayhiselatu wassalam. Dhe kjo nuk ka mu shkatru jo për meje. Këto kanë tentuar me shkatrua se unë dëgjova edhe një tekë vetëm apo na. Vetëm apo dëgjom. Unë nisam po të them. Nuk e edhe një llafe nita që thonë që pse po ndreqën xhamia pa kritere. Nita në televizion dikun shumë në përveshje. Po deshta më kalu te çat tema e fat. Dihet po do më ndërpres e kem hoxhën. Po, ne ka dërguar një video për këtë. Am lejon vetëm që ato mandeli. Po tani më leu ty do të më leu ato. Kalu më ma vu, kalu te xhamia. Ta ndjek më është Kalu Dalbone ka çuar një video. Me emrin e Zotit fuqiplot, të gjitha falënderimet dhe adhurimet i takojnë Zotit tonë gjithësisë, atë e falenderojmë dhe prej tij falje dhe ndihmë kërkojmë. Paqja, bekimet dhe mëshira e Zotit qofë mbi të gjithë të dërguarit, të cilët paten si mision tua përsjellin njerëzve fjalën e Zotit. Një përshëndetje e veçantë dhe një falënderim i përzemërt për ty i nderuar Sadri Imeri dhe kuqshia Show për ftesën tuaj që më mundsua të jem pjesë e këtij emisioni. Po ashtu përshëndes me zemër dhe hoxhën e nderuar Neslimani, i cili është prezent në emision. Kohët e fundit, shqiptarët janë përballur me lajmin e kopshëm të formimit të shoqatës anti-islame. Pretendimi i disa pensionistëve të përvuajtur nga turpi për të shprehur hapta zimonizmin në mesin e popullit, sot para se të vdesin, pas kanë vendosur të shprehen e të shfryhen mbi fejen islame, për të lënë si një amanet të turpshëm lëvizjen e tyre të ashtu quajtur lëvizja anti-islame. Me këtë iniciativë, u preken jo një pjesë e vogël, por shumica e popullit dhe qytetarëve tanë shqiptarë të cilët i përkasin këtij besimi. Kjo lëvizje qënë ka kundër xhamiave dhe kundër islamit dhe po thonë se në Kosovë ka islam ekstremist. Në fakt islami jo në Kosovë, por në të gjithë botën është i paqët dhe kujdeset për bashkëtesë perfekte në harmoni të plot me njëri tjetëri. Kjo lëvizje si duket ka për qëllim të hedhë poshtë një ndër religjionet më të praktikuara në botë, gjithsesi unë e shoh më shumë si lëvizje ignorancës sesa një lëvizje intelektualesh me benefite për vendin tonë. Personalisht jam as pak dakord edhe pse është e drejta e çdo kujt përderisa jetojmë në një shtet me qeverisje me sovranitet të plot demokrat. Ata kanë mendimin e tyre, mirë po unë pajtohem me një thënie